4 të dyshuarit për sjellje në Shqipëri të 3.4 milion eurove në dy makina Toyota Yaris do të rikthehen në qeli. Vetëm pas një muaj në liri, Gjykata Apelit për Krimet e Rënda ka vendosur që Edi Lika, Klevi Cani, Alban Mullajmeri dhe Agim Çaka të rikthehen në masën arrest me burg, duke rrëzuar vendimin e dhënë nga Gjykata e Shkallës së Parë. Më 6 nëntor, Gjykata e Shkallës së Parë për Krimet e Rënda ndryshoi masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest në shtëpi, pasi kishin kaluar afatet e paraburgimit. Gjyqtari i seancës paraprake Fran Prendi rrëzoi kërkesën e prokurorisë për kalimin e çështjes për gjykim, me argumentin se hetimet janë të paplota. Argumentet për rikthimin e çështjes për rihetim me afat një mujor u bën për shkak se nuk ishin përkthyer dy akte të reja të mbërritura pranë prokurorisë nga Belgjika dhe Italia. Babe Bir, Edi Lika e Klevicani, si dhe Alban Mullajmeri, akuzohen për pastrim parash në kuadër të grupit të struktura kriminal, ndërsa Agim Çaka akuzohet për mbajtje paleje. Të shpalur në kërkim janë dy kushurind, Alfred Elvis Vladi, të akuzuar si porositit e 3.4 milion eurove që u gjetën në dy makina Toyota Yaris. Për këtë çështje po zhvillohen hetime në Shqipëri dhe në Belgjikë. Në shkresën e firmosur më 11 shtator, drejtuesja e komanduar e prokurorisë për krimet e rënda Donika Prela u kërkoi dy prokurorëve të çështjes, Doloreza Musabelliu dhe Enet Nakuqi, që të dërgojnë dosjen për gjykim, duke shkelur kështu ligjin për funksionimin e prokurorive në Republikën e Shqipërisë.